Zënë dhe zotërimi më brëma dhe mirë se keni ardhur edhe për këtë të ente, këtu në Infoftes në televizionin sot shtatë. Do të flasim për turizmin, turizmin 4 stinor në qytetin e Pogradecit, me mua në studio është drejtoria e turizmit në bashkim Pogradec, Lori Dela Beqari. Lori, më brëma dhe mirë se ke ardhur në Infoftes. Më brëma dhe falim dirit juve për ftesën. Në fakt, me datë 6, ne kemi qelur sezonin turistik këtu në Pogradec. Ishte një aktivitet që sigurisht kishte shumë aktor në bashkëpunim për të bërë një ditë sa më interesante dhe më mbreslënse, ndërkohë që u vure fryma e bashkëpunimit, fryma e bashkëpunimit me biznesin, me kujtun të ftuar të tjerë të pushtetit qendror, si pushtet vendor ju në përgjithësi dhe pikërisht për këtë fakt unë ju komplimentoj për një aktivitet vërtet interesant. Faleminderit shumë. Unë ju ftoj të ndjekim një herë materialin ty edhe të gjithë shikuesve dhe do të kthehemi në studio për ta diskutuar. Dekord. Nën sloganin gëzomik pritjen, sot ditë natyrën, shijo traditën, bashkia Pogradec, çeli sezonin turistik për vitin 2021. Të mbledhur bashkë në odeonin e qytetit, banorë të Pogradecit, biznesmen, miq të ftuar nga qytetet të ndryshme të vendit, por edhe turist nga bota, përfaqësues të pushtetit vendor dhe atij qendror, nisën agjendën e aktiviteteve të organizuara për këtë ditë festive. Pas pritjes të ftuarve në bashki nga kryebashkiaku Xhakolli, stacioni i parë ishte vizita në stendat e promovimit të biznesit vendas, saktësisht të gatimeve të tyre tradicionale dhe panajirit me punime artizanale, për të cilat u ndan edhe certifikata vlerësimi. Stacionet të tjera festive ishin stenda e materialeve promovuese të atrakcioneve turistike në Pogradec apo Youth Expo. Besoj që Pogradeci do jetë i tej mbushur me qytetarë nga Shqipëria apo edhe më tej për shkak edhe të vendimit qeverisë për të mos patur asnjë lloj pengese për të hyrë edhe turistë të huaj në Pogradec. Edhe ne sigurisht jemi gati për këtë ditë, sot kemi çelin e sezonit, ne jemi gati sepse kemi punuar kaq kohë për të mbajtur pastër bregun e liçenit, po edhe gjithë qytetin dhe gjithë ambientet përreth, besoj që do kemi një turizëm të shkëlqyer. Është e vërtet që në Pogradec do të shikojmë një gjë ndryshe si vjet. Do të jemi ndoshta nga qytetet më unike që bashkojmë bashkë jo vetëm pjesën e mikpritjes pogradecare, jo vetëm pjesën e kulinarisë apo ato gatime të veçanta që bëjnë zonjat pogradecare, por gjithashtu dhe do shikojmë Pogradecin ndryshe, Pogradecin e rikthyer në atë çfarë ka qenë Pogradeci i artistëve, Pogradeci i artit, i kulturës. Dhe këtë e ka bërë të mundur një punë fantastike e bërë nga Ilir Xhakolli, kryet bashkisë, ekipi të bashkisë, me të gjithë ata profesionistë që janë angazhuar, që edhe në Pogradec, si në disa qytetet të tjera turistike të Shqipërisë, të kemi 100 ditë të plota aktivitete. Sot është çelja e sezonit turistik, një event shumë i rëndësishëm për bashkinë e Pogradecit. Rrisia e këtij viti është kalendari 100 ditë të verës, ku ne synojmë që shtrim aktivitetet përgjatë të gjithë sezonit turistik, dhe pse jo duke i ndërtuar ato në aktivitete kulturore, aktivitete artistike, sporte ujore, bujda malore e të tjerë. Më pas të pranishmit ndoqën një program artistik të përgatitur nga qendra kulturore Pogradec. Festimet do të mbyllen në mbrëmje me koncertin e kuintetit Lule Bor. Jemi rikthyer sërish në Infoftes me njëherë pas këtij materiali. Lori Dela, ju u prononcuat në kronikën që sa po ndoqëm, u prononcuat rreth kësaj dite, rreth kalendarit të 100 ditëve që ne do të ndalemi në pjesën e dytë të Infoftes së sot. Mund të më thuash impresionin personal të finalizimit të kësaj dite, sepse me sa di aktivitetet kulmuan në mbrëmje në Odeon me një koncert harqesh, po. Atëherë çelja e sezonit turistik është një nga eventet më të rëndësishme të bashkisë Pogradecit, për cilën jam e bindur që ne kemi punuar fort
së bashku me kolegët e tjerë. Është një organizim që merr kohën e duhur, normalisht, do me thënë duheshin shumë përgatitje, përgatitja e ftesave, përgatitja e elementëve të ndryshëm që do të ishin në çeljen e këtij sezoni, dhe sigurisht patjetër që bashkëpunëtorët. Se duket ndonjëherë të përcjellësh komplimenta është gjë më e lehtë në një emision edhe rallëndoth në foftesë që të përcjellen komplimenta. Unë kam frymë debati, ndonjëherë kur gjërat çalojnë, për hir të vërtetës, vite e vite sezoni turistik ka lënë edhe për dëshiruar ndonjëherë, flas në stacione të ndryshme vitesh, por këtë radhë vërtet unë të komplimentoj edhe të them kështu me pasin lloj rezerve. Të falenderoj, të falenderoj. Normalisht unë e përmenda që në krye të organizimit ka disa nga drejtoritë e bashkisë që duhet të koordinojmë me njëra tjetrën për të sjellë një çelje të sezonit sa më tepër produktiv, më interesant për turistët, qoftë vendas, qoftë të huaj. U deshën shumë përgatitje, puna ishte galopante normalisht, por besoj fort që gjëja më e bukur ose ajo që e karakterizon dhe e kurorizon është patjetër bashkëpunimi. Pra ne ishim disa drejtori që bashkëpunuam me njëra tjetrën për të arritur që atë ka ajo që u pat. Ju kishit këtë frymë bashkëpunimi në çelën e sezonit. Po, tepër pozitive, siç e thatë dhe ju. Turistike besoj biznesin, po, operator turistik, siç flitet ju. Operator turistik ishin një nga do të thoja një nga elementët që kishin dhe fokusin e asaj dite, pa tjetër që po, sepse duke shpalosur kulinarin po gradecare, por këtu do përmend edhe klubin shumë sportës dhe drejtuesin Klevicane, ku pa tjetër ishte një frymë pozitive bashkëpunimi, sepse ne arritëm që të organizonim në kohë rekord kampionatin street basket, që ishte në bashkëpunim me Federatën Kombëtare. Ishte risi për herë të parë. Po ishte risi, ishte risi, ishte një ide shumë e veçantë për të sjellë në rang kombëtar të rinj nga gjithë Shqipëria që do të luanin këtu në Pogradec. Gjithashtu dhe sportet ujore që këto vitet e fundit kanë pasur një hov më të madh në qytetin e Pogradecit. Po, në qytetin e Pogradecit është më tepër vëmendje dhe për këtë kam atë pjesën që prandaj e potencoi shpesh bashkëpunimi i duhur, patjetër që do sillte edhe një çelje të sezonit tepër interesant dhe produktiv. Pjesa e bashkëpunëtorëve të operatorëve turistik, kulinaria, gratë artizane, patjetër. Të drejtorit e tjera të cilat shpalosën gjitha detajet që kishin mundësi për të sjellë atë kornizën e plotë. Gjithë atmosferën. Gjithë atmosferën festive. Dhe patjetër qendra kulturore e cila qendra kulturore Lazgush Paradisi, e cila erdhi me një program artistik gjatë paradites, por dhe me programin siç e përmendët te ju, kuartetin e Pop. Kuarteti i Harçeve ku ishte besoj një nga eventet më interesante në bashkinë e Pogradecit e zhvilluar për gjatë sezonin. Ka qenë puna akumuluar, besoj, sa kohë që në fillim të vitit ndoshta që me ndonit besoj se po, indicjet e para kanë qenë në fund të muajit shkurt, sepse pandemia ishte... Frika e pandemisë ndoshta po, ka qenë nga... rezikonte gjitha aktivitetet. Është më se vërtet, dhe her pas her në biseda tona me kolegët, ka qenë gjithmonë ai stagnacioni përsa i përgjit Covidit, ma sa do lehtësoheshin apo jo, si do të ishte fluksi i turistëve, se pa tjetër është një punë e madhe. Pra, pastrimi i qytetit, via Bregli-Shënore, pra, hauka zinxhir, punë zinxhir. Të lidhura, pa tjetër të lidhura. Që mund të rezikonte pandemia. Po, që mund të rezikonte pandemia dhe ne prandaj e kishim atë pikë pyetjen se si do të dinim. Pra, çështja e organizimit nuk janë vetëm këto që ti shikon atë ditë, pra që të gjithë shikojnë. Dilema më e madhe ishte tek frika. Dilema më e madhe ishte tek frika e Covidit, por që me sa duket u lehtësuan dhe masat anti-Covid dhe ne arritëm deri te ky plani që kishim. Ishte në fakt po, që kishim të rezervuar. Po, qytetarësh që këshin dalë besoj të përshëndesin po, apje në sezonit. Kishte një pjesë marje shumë të mirë. Pa tjetër që duhet përpishem i gjithmonë që pse jo të plotësojmë dhe ato detajet e vogla që mund të na kenë shpëtuar. Qëfar do doni të bënit më mirë? Qëfar do doja të bëja më mirë? Tani e mira... Që nuk e pamë me mesurin tonë kritik si gazetarë. Kur jenë nga brenda organizimit, gjithmonë mendon për detajet që deri diku ka qaluar diçka, diçka tjetër, po, do doja të bëja më mirë. Por, unë besoj se në përgjithësi ishte një event i mirë organizuar. Do me thënë, të gjithë e donim, duke ditur e faktin që unë jam e re në këtë pozicion drejtues, kam... Kjo s'do të thotë, mund t'jesh e zonja dhe mja del... Falem dirit. Ndoshta e re dhe si a del do të... Po, mund t'jen të dyja këto. Por, e thashë që kam pasur një support shumë të mirë.
Do me thënë, ajo që ishte në Dukje e Sherit dhe plot atë dit, ishte një support i vazhdueshëm i bashkëpunëtorëve, përveç bashkëpunëtorëve me kontaktet patjetër zotit bashkis. Patjetër shëpo edhe supportin e ti dhe besimin për të organizuar të rinë e sezonit turistik. Dhe jam shumë e bindur që në qofë se i kryon mundësi të gjithve të shprejnë idet e tyre, të përshtaten tek ideja që ti ke për të organizuar një event të ti si që është qelja e sezonit turistik, jam e bindur që fryma e bashkëpunimit e qonë nivellin e duhur. Pa tjetër duke i përmirësuar dhe ato detaje që ndoshta mua personalisht nuk më përqyve, flasim per sot tani sepse e shikojnë atë këndvështrimin kritik dhe besoj që gjithmonë. Një detaj, nuk e di... Për pas folur vetëm... Një detaj, ndoshta do t'i ishte shtrirja pak më e gjerë e vatrave, pra, synojmë që vitin tjetër ne t'i shtrim vatrat, mos jenë të fokusuar vetëm tek Odeoni, po, gjithë via Brikëlishënore, po, ne donim që t'i jepni në shkëlqimin e duhur Odeonit këtë vit. Se shduket vëmëndjen e mori Odeonit, besoj se e mori, dhe ishte te për pozitive, kështu që pse jo vitin tjetër ne të ndërthurim të gjitha halkat e vijës Brikëlishënore apo të fshatrave turistik të Pogradecit për të ndërthurë në cilin e sezonit turistik të vitit arshëm. Dhe besoj se këtë do t'i një detaj mjaft i rënsishëm për të ashtrirë dhe më gjerë. Po, dhe ishte bukur në fakt, nga lini deri në Tushemir. Po, për të bërë gjithë përfshirës, për të ndjerë të gjithë pjesë e cilin e sezonit turistik. Nësa duket shkëlqimi ishte vetëm të kodohon pati dhe promovime librash në fakt. Po, pati disa promovime librash, normalisht që këto ishin aktivitetet planifikuara për të ndërthurur, kishte dhe ekspozitat e galeria artit, pra ishin disa element që unë besoj e kompozojnë si duhet një qelje të sezonit turistik. Rritën fokus për të rritur fokus, për të rritur interesin, sepse jo të gjithë mund të gjejmë veten tek kulinaria, por mund të gjejmë veten tek arti. Jo të gjithë mund të gjejmë veten tek programi artistik, por mund të gjejmë tek sportet, që janë të për interesante, sidomos të rinjtë, që janë dhe modeli duhur se si promovohet turizmi në Pogradec. Për t'i ikur pak e botës celularit edhe rrjeteve sociale, pikërisht, sporti, madje, një nga ato detajet e vogla, si të shtatë dhe ju, që kjo nuk ishte për t'u kritikuar, për ndosha një nga detajet më interesante të cilës sezonit, duke ditur që të rinjtë janë drejtë për drejtë të lidhëm e botën e Instagramit. Ne u përpoqëm të asimim atë kornizën Instagrami dhe në cilin e sezonit. E vura re në fakt, të mdhenjë të vejgjil u bën pjesë. U bën pjesë dhe me sa duket, mund të apërdorim teknologjin edhe në mënyrë pozitiva. Për të promovuar turizmin, pse jo. Jo vetëm për të shpenzuar kontë e këtu. Mirë Lorë, ne do të flasim për një 100 ditë kalendar të turizmit në Pogradec, por edhe turizmin 4 shtinor. Vetëm pjesë në dytë publicitet, do të rikëthemi sërish në studio me Lori Dela Beqari, drejtore turizmit në Bashkim Pogradec. Publicitet. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Na këtë kranë me
Unë jam Dejaven Hari Dragaj, kryuese e blogot që i dedikohet nënave dhe fëmijëve. Rrugtimi i të qenurit nën, përpos që ka shumë të mira, ka dhe sfida duke filluar nga gjendja psiqike dhe çfarë konsumoj. Duke u kujdesur specifikisht se si ushqehem, unë mbaj organizmin të shëndetshëm dhe ndihem e fort. Andaj, për të rikthyer nivellet e rregullta të pH-s në organizmin tim dhe për të luftuar aciditetin, unë konsumoj ujin Alkalin Active Plus. Për të mirën tonë. Fundi i spoteve publicitare nga ka rikthyer sërish në studion e InfoFTES, me mua gjithmonë vazhdon të jetë ftuar Lori Derla Beqari, drejtore e turizmit Bashkim Pogradec. Lori, në numrin që sigurisht ka qenë gjithë ditën i aplikuar edhe në faqen tonë të rrjeteve sociale, ka qenë një pyetje që ju e keni ngritur edhe me të drejtë edhe te kronika që shfaqem. Që janë këto 100 ditë kalendar? Okay. Se duket sikur është fjalë e madhe në fakt, duket ndonjëherë sikur abuzohet me fjalën 100 ditë. Po. Edhe bën ndonjëherë gjëra sa për të tutukur, po çfarë janë këto 100 ditë? Tani ju e thatë pjesa e sektorëve të tjerë që unë voloj, përveç drejt turizmit, është kultura rinia. Atëherë, para se të ndalemi te 100 ditët, ju mbuloni edhe kulturën dhe rinin. Dhe prandaj doja drejtoria e turizmit, kulturës dhe rinis. Dhe prandaj doja që ta lidhja dhe me kalendarin e 100 ditëve të verës, duke analizuar shumë kujtuat për këtë pjesë, po. Duke analizuar të gjithë detajet që ndërthurën ndërmjet sektorëve. Të titujt janë ndonjëherë të gjatë që të shoqërojnë. Po, kur e shikojmë kështu, është një emër të gjatë e drejtorisë në fakt, por është përgjegjësi e madhe. Është përgjegjësi e madhe se duke ndonjëherë sikur thjesht është një emër tezë dhe kaq. 100 ditë të verës, një ide që ka lindur shumë natyrshëm do thoja, dhe këtu që i rasin të falenderoj dhe nën kryetarin e bashkisë zonjën e Telagush, ose ajo e pati indicien e parë. Pra, e pati 100 ditët e verës, duke u nisur nga fakti që qytetin e Pogradecit e karakterizojnë shumë element. Kultura, arti, turizmi, rinia të për energjike, sporti. Pra, pse jo 100 ditë aktivitete? Atëherë ditë të ndërthurura. Ditë të ndërthurura, të cilat do të kenë në fokus objektiva të ndryshme. Pra, do të ketë patjetër shfaqje të ndryshme teatrale në Odeonin e qytetit, do të ketë patjetër aktivitete të cilat kanë fokus rinor, ku ne do të kemi dhe bashkëpunëtor patjetër. Bashkëpunëtor si Këshilli Rinor, të cilët janë të rinjtë më aktiv të qytetit, shumë të talentuar dhe ata janë elementët e duhur që duhen ndërthurur në kalendar 100 ditë të verës. Edhe tani kemi edhe një skenë free të re. Free of charge. Bashkëpunëtor të tjerë patjetër në EMIA, sepse doja ta theksoja këtë pjesën që në çelin e sezonit turistik kanë dhënë kontributin e tyre dhe kanë qenë gjithmonë pranë nesh. Po prandaj hije se ne patëm një... Si patëm ndoshta të evidentuar, apo ishin në aktivitetet sportive? Jo, ishin, ata ndimuan dhe, po, në aktivitetet sportive, ndimuan dhe atë organizimin e street basketit, me vendosje në atyre elementëve që formonin atë skenë në përshirë, po ishin të përshirë, pa tjetër, dhe duke menduar për bashkëpunëtorë, duke menduar për të gjitha aktorët që duhet do të përfshihen, duke menduar për të gjitha drejtoritë, formohet dhe korniza e 100 ditëve të verës. Janë shumë ditë organizimi, pa tjetër që po. Është përgjegjësi e madhe, pa tjetër që po. Por, duke promovuar si duhet guximin apo besimin apo atë sfidën që ne kemi vendosur në prioritetet tona si bashki, si institucion, jo vetëm si drejtori në këtë rast, unë mendoj që do të arrim të kemi 100 ditë festive. Është sfide madhe, pa tjetër, por unë mendoj që do t'ja dalim. Se duhet angazhimi për ditë. Duhet angazhimi për ditë. Se duhet ngritur grupet e punës, po pa tjetër. Pa tjetër, jemi dhe duke gjatë, duke shtrirë dhe planifikimin për të gjithë muajt ku do të shtrihen aktivitetet e ndryshme. Pa tjetër që dhe qendra kulturore Lazgush Pogradeci do të ketë hapësirën e saj në bashkërendimin e punës dhe organizimin e aktiviteteve, sepse pa tjetër fakti që... Janë ndihmues kryesor. Lidhet çdo gjë me artin, me kulturën, ndërthuren. Po, dhe kompozohen. Sigurisht, ky lloj kompozimi vlen një qyteti me ngjyra verore. Po, dhe
Pse lindi ideja, pak ajo pjesa e pandemis, ndoshta ishte zbehja e intensiteti e aktiviteteve. Njerëzit arruam që ka spektator, moralisht këtë pjesën e spektatorve, për të mos dalë nga fokusi i bisedës, ma ka kujtuar që pas ka ende spektator Festivali Europian i Këngës. Festivali Europian i Këngës, po që ishte edhe këto detaje që na la pak në zbekje Covid-i, së është bërë këtë termi Covid, ku dojë që të shkosh Covid, lehtësimi masave dhe protokolli, besoj se jemi në rikthyer në aktualitet. Dhe duke synuar që ne të kemi turizëm tashmë dhe me vaksinim masiv që po ndodh, të kemi një turizëm sa më të mirë, sa më tepër produktiv, qoftë turist vendas, qoftë turist huaj. Besoj se kalendari 100 ditë vjetërisë është një gjetje e duhur. Por patjetër që është një punë intensive, që kërkon planifikim. Kjo kalendar do të publikohet, do ta kemi të shtuar, të informohemi në kohë reale. Ne kemi apo do të bëhet shpërndarje në rrjetet sociale online. Do të bëhet në disa mënyra, do të bëhet edhe i printuar dhe online. Ne kemi konceptuar atë draftin e parë ose koncepti densit, thuar si do të organizohen të gjitha aktivitetet, megjithatë ne filluam që në datën 1 qershor. Pra, e futët. Po, ishte në kalendar 100 ditë të verës, festa ndërkombëtare e fëmijëve, një fest mjaft e cilëtër, do të thoja unë, këtu tepër pozitive organizuar nga qendra arsimore dhe nga qendra kulturore. Po, drejtorit për kace. Vazhdoj me ditën botërore të bicikletave, sepse ne synojmë të shtrim pak dhe atë objektivin e ekoturizmit. Pra të eksplorojmë pa e ndotur ajrin, pa e ndotur ambientin, të mbajmë pastër qytetin e Pogradecit, të mbajmë në këtë ritëm që ka filluar të jetë. Dhe pa tjetër ajo ishte pjesa më delikate e qelja e sezonit turistik, që ishte vazhda me madhe e këti kalendarit të 100 ditëve të verës. Fillim e mbarë gjusë me punës. Po, besoj se po, por mos haroj pa përmendur, ne kemi planifikuar që të organizojmë Panajir Libri, pa tjetër Teatri Kukullave Xhinxhi Fillo, Festivali Balkanik i Filmit, pra ka një larmishmëri elementër që do ndërthuren, besoj fort që shtrirja e duhur dhe bashkëpunëtorët e duhur do të sjellin kurorëzimin e duhur të kalendarit të 100 ditëve të verës. Se ndonjëherë të kapë euforia dhe e mira është ne të qëndrojmë me këmbë në tokë dhe të punojmë që të arrijmë objektivat që kemi vendosur, po të ketë një mekanizëm kontrollues patjetër. Si drejtoresh në punën tuaj jeni kërkuese, jeni ashpër? Tani, të them të drejtën se... Doni më përbelunin fix, të them të drejtën, unë më pëlqen shumë frima leadershipit pozitiv. Dhe kam dhe modele të mira që kam dikur, që me dashuri dhe pozitivitet dhe me energjin e duhur, gjithmonë do të bësh gjërat mira. A ka momente që ndihem për balë një sfide dhe dua të e shdorë? Po, plot. Pse? Këtë ka vetur në mandë? Disa herë. Do të thoja, pse jo, nuk mund të mojë, do me thënë, jemi shumë të hapur, jemi me këmë në tokë, se që thashtë dhe më përpar, ka sfida të qdo ditë, kur zë është në mëngjes, me ndonë që është një sfidë. Përshëndetur firma e drejtë kuës vetërinjë, sëpse sigurisht... Po, besoj se duhet gjithë, jo se jam vetëre, po besoj se të rinjët janë optimist, janë energjik, ka një tjetër vizion, një tjetër qasje. Ndryshimi. Është një ndryshim, dhe me thënë, do njerë ne na duke në disa ide të papranushme, por me sa duke të ato ide që ndosha ka qënë papranushme, ka qënë frutit e qka e wow, në fund, ka qënë një produkt shumë i mirë, dhe me thënë. Dhe me ndoj që, a unë them gjithmonë që... Autoritare që i bëngjërat me dëshurje. Po, për më te për jam tipi i drejtuesit, se i bjesë kur po më burë vetën tani. Modest. Modeste. Nuk i shikoj kolegët e mi si kur t'jem vartë, si t'i shikoj kolegët si ura e bashkëpunimit që duhet të kesh, për t'i bërë gjërat të kuruara, për t'i ecë për para. Dhe pse jo duke bashkëpunua me njëri tjetin, duke i zhidhur problematikat bashkë, se pa tjetë që do t'ket debate, o? Debati, kritikat, janë ato që nga bëjnë të ecin për para. Po, i vazhdimësis punës. Dhe, unë besoj fort që do t'jem në këtë vazhdë, do t'jem në këtë vazhdë, me thënë, përsa ko unë jam e bindur dhe i kam të qarta objektivat, vi me ide të qarta, po. Shtrim këngët sa kemi organin, dhe pa tjetër që përshtatem. Besoj se për shtate. Ju përmendët 100 ditë aktivitete që sigurisht janë muaj të verës.
titulli i këtij emisioni sot ka qenë Turizmi katërshtinor. Po për stinat të tjera, keni menduar? Prandaj është e bukur. Tjera sigurisht me këto aktivitete 100 ditore. Vjeshta gjithashtu, dimri janë prangime që tërheqin turist jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të huaj. E vërtet, shumë e vërtet në fakt. Këto katërshtinat e vitit ton. Është shumë e vërtet në fakt. Të qytet turistik. Kur e kam parë qytetin Pogradeci, duke qenë jashtë kornizave të drejtuesës institucionale, funksionale e tjerë me radhë, gjithmonë kam menduar që pse jo një turizëm katërsinor? Do me thënë, cili është mekanizmi që e pengon të zhvillimin, cili është çelësi duhur që do të çonte Pogradecin në një shtrirje. Se thua që nuk i kemi asetet e ndryshme, këtë nuk e besoj. Pogradeci nuk ka vetëm liçenin, Pogradeci ka monumentet e kulturës, monumentet e natyrës, pra i ka të gjitha ato që i duhen një qyteti për të shënë katërsinor. Dhe sa herë që kemi biseda me personat të ndryshëm, mund gjithmonë i mëshoj shumë fakti që Pogradeci ka një potencial, i cili duhet vlerësuar dhe duhet promovuar si duhet. Pra ne duam që të fokusohemi te promovimi. Pa tjetër pjesa infrastrukturës dhe mekanizmave të tjerë janë shumë të rëndësishme. Por sot, me sa duke në botën aktuale, qëllë si duhur është promovimi. Pra në qovë se ti promovon si duhet darin, objektivin që do të turisti, i huaj po dhe venda, së se ne zhvilluam turizmin... Po, pa tjetër që po, dhe në qovë se mbetet i kënashur, do e promovoj si duhet. Por që ta promovoj si duhet, duhet dhe ta shiosh si duhet, duhet të jesh gjithmonë tek ai prakticiteti i një modeli të turizmit të zhvilluar dhe të shëndrueshëm patjetër. Mendoj që duke bërë një analizë të qartë për sa i përket gjithë elementëve aktorëve që janë në qytetin e Pogradecit dhe duke u ndërlidhur me ta, duke bashkëpunuar me ta, duke diskutuar problematika se çfarë dhe si mund të bëjmë më mirë, besoj se do të arrijmë patjetër të kemi një turizëm katërsinor. Liçeni është perla. Që nga karakterizon, kryefjala. Por më besoni që kur kam shkuar në gurin e Kamjes, kemi shumë bashkë me të rinj të... Kemi pregur një tjetër realitet. Po, bashkë me disa të rinj nga Këshillrinor dhe disa të rinj të tjerë të cilët donin të ishin pjesë, ne duam të përshtasim modelin e eksplorimit të shtigjeve malore. Turizmin malor. Turizmin malor. Ne do të flasim në fakt në pjesën e katërt pak, po sigurisht është edhe kjo ambicie. Është brillante, do me thënë, pamja karakterizuese që ishte aty përveç formimi konglomerat që kishte përbëshin, do me thënë, të pjesa e gurit Kamjes, përveç historiku se si ishte zhvilluar, se si kishte arritur. Do me thënë, ka një ndërthurje, do të thëja në thonjë za të legendave që i bëjnë këto vende të për piktoreske. Po infrastrukturën e kemi lorë të shkosh deri tek guri Kamjes. Okej, tani pjesa infrastrukturës, në shose në flasim për modelin turizmit... Se nuk kam shkelur zdo të Pogradeci si gazetar, më beso që dhe unë kam akoma vendet pa eksploruara, por i kam në prioritete se drejtori turizmi duhet të njohë në afër. Infrastruktura... është nga prioritetet, po... Jo, ka... Janë disa prioritetet të bashkisë Pogradecit, ku duhet përmirësuar dhe infrastruktura për të arritur në destinacionet e duhura dhe për të pasur një akses sa më të lehtë. Besoj, ju do t'jepni një loj udhëzuesi, do të bëni një loj guidë udhëzuese. Pa tjetër që po. Pa tjetër që po. Për të gjendjen e rrugëve, për terenet... Sigurisht, do të ketë dhe tereni se si mund të shkosh me bicikletë, me makinë, apo mund të bësh hiking, dhe modeli më i mirë turizmit, që ndoshta në Shqipëri ka ardhur pak me vonesë, do thoja unë, se në, po thuaj se në pjesën evropiane ka qenë tepër i zhvilluar, ka qenë modeli eksplorimit të këtyre pjesëve të turizmit, ose atraksione turistike në malë, duke ecur. Duk e shiuaj natyrën, a? Made, le të themi, bashkia Pogradeca, po keni marrë në një model të aplikuar nga kryeqytete, qytete perëndimore? Jo, do të thoja, jo. Për të ndërtuar këtë planin katërsinor? E për të përshtatur, pa tjetër duke analizuar dhe... Nuk është këtë ecë është në gjurëm të shkelës. Sigurisht, dhe për më tepër, ku këto modele kanë qënë një orientimi durë, ose kanë pasu produktivitet... Por strategia europiane, pa tjetër që ka disa element,
ku mund ta mbështetësh një turizëm katërsinor, pra duke parë vende të cilat ndoshta nuk kanë të njëjtën klimë si po Gradeci, por kanë të njëjtën shtrirje, ku mund të eksplorosh Lishenin, mund të eksplorosh Malin. Por dhe pse jo të njohësh historinë, se si është lashtësia apo elementët, gjithçka, domethënë. Kështu që një model i dur dhe më e mira e mundshme është ne të krijojmë diçka autentike dhe tonë, na? Pra të ruajmë atë identitetin e posaçëm, do thoja, por këmbana të forta të ambientit, autenticitetit. Normalisht, por ka modele shumë të mira që duhen ndjekur dhe besoj fort që duke ndjekur modele të tilla, pse jo duke marrë dhe një mendim nga ndonjë person tjetër i vyer, ëh, ndonjë person që ka pasur një eksperiencë më të mëhershme në këto, po. Pjesë e këtij suksesi. Po, dhe pse jo duke ndjekur sa më tepër workshope apo trajnime të cilat mos gaboj edhe nesër keni një në lidhje me biznesin. Po. Ne do të ndalemi tek biznesi dhe turizmi malor, në fakt tek pjesa e dytë. Më lejon vetëm një sekond them që do të ketë nesër një tryezë të rumbullakët. Qëllimi i projektit të tryezës është të rrisë ndërgjegjësimin për aktorët e turizmit në çdo destinacion, po, si tek bizneset private dhe tek pushteti lokal. Po, pra kjo frym bashkëpunimi. Kjo është prakticiteti i duhur, domethënë. Duke ndjekur dhe këto modele apo trajnime, workshope, takime të ndryshme, nuk është ajo që ne vim e diskutojmë dhe ta, okay, mbaroj çdo që dam. Më kupton? Ideja është ti, po, gjithmonë të përshtasim modele më të mira, pse jo? Ti përshtasim, ti bëjmë akoma më cool për qytetin e Pogradecit. Unë mendoj që ka vërtet potencial. Të bëjmë një kështu flesh që më erdhi në moment, një aktivitet që ndoshta flen në sirtarët e përgatitjeve të drejtorisë që ju drejtoni për stilin e dimrit. Për stilin e dimrit. Një gjë interesante themi publikisht sot. Një gjë interesante. Tani unë nuk dua që të ngrej si parin e saj. Është ajo pjesa që fillon festa e verës dhe gështenjave. Pra filloj me nxehje më aty. Filloj që aty në vjeshtë dhe aty do të jetë besoj pjesa e parë e urës lise për të zhvilluar aktivitete në stinën e dimrit. Do njërë edhe stregojnë planet se dështojnë pëstaj. Dhe dështojnë, por unë kam disa ide në mendin time që dua ti vejnë në prakticitet pa tjetër. Duke krijuar një rreth letrar me disa poetë ose shkrimtar pogradecar. Edhe të diskutohet netve të ngrohta. Netve të ngrohta të dimrit dhe duke krijuar një ambient me pak verë. Po jo vetëm pogradecar. Jo vetëm pogradecar. Do sa dhe të ndërthurur, po tani ajo. Personalitetet të artit dhe të kulturës. Dhe ti ishte më tepër se ai formati TEDx-it. Ndonjëherë ndërkombëtar është më bukur nëse do të hapen kufijtë dhe komunikimi masiv. Dhe besoj se ndërthurja elementëve kombëtar me ato ndërkombëtar e bën më atraktive. E bën më atraktive, ëh. Dhe është një format TEDx quhet, TEDx Talks and Show në fakt. Ka shumë një aktivitet i organizuar VIP Talk and Share, ju keni qenë i ftuar, po. E organizuar me të rinjt, i mbështetur nga projekti Si Foundation, patjetër këtu gjëra si falenderoj dhe Dorian Lekën, se është nga bashkëpunëtorët më të mirë që kam. Por dhe të tjerë personazhe që ndoshta televizionin shoqëtar, media një nga suportuesit kryesor. Dhe më vjen të rishtas në mendje që duhet krijuar një ambient me elemente dimëror, pak verë ngrohtë. Po të kishte një risi, do me thënë, të ndërthurë kultura ose arti, ndoshta nuk do të jetë poezia. Prezenca e personave ndërkombëtar. Po, ndoshta nuk do të jetë poezia. Dhe po pse jo, ta kemi një format të tillë që dhe gjatë sezonit të dimrit ne të krijojmë aktivitete që të përshtaten me ato flakët e kushërim të atë zjarit, atë verën karakterizuese. Okay, do të kalojmë sërish në publicitet dhe do të jemi në pjesën e tretë me turizmin malor, por edhe lehtësit, mundësit që krijon bashkia për ballë biznesit për të realizuar pastaj gjithë këtë panoram të sukseshme të aktiviteteve, të kution qytetit që feston edhe promovon stin të vitit. Mirë, do të kalojmë publicitet dhe këthejmë në pjesën e tretë. Dhe javën Hari Dragaj, kryuese e blogot që i dedikohet nënave dhe fëmijëve.
rrugtimi i të qenurit nën, përpos që ka shumë të mira, ka dhe sfida duke filluar nga gjendja psiqike dhe çfarë konsumoj. Duke u kujdesur specifikisht se si ushqehem, unë mbaj organizmin të shëndetshëm dhe ndihem e fort. Andaj, për të rikthyer nivellet e rregullta të pH-s në organizmin tim dhe për të luftuar aciditetin, unë konsumoj ujin Alkalin Active Plus. Për të mirën tonë. Power King edhe 50-10 Bira Peja, 50-10 Histori, sigurisht elementi publicitar nga ka rikthyer sërish në studio, duke nga bërë edhe më krenar, sigurisht për këto evente të mdhajat biznesit. Do të kthehemi sërish, Lori, tek biseda jonë këtu në InfoFtes, biznesi që ndihmon emisione televizive, por biznesi që ndihmon aktivitetet. Okay. Atëherë, si është pozicioni i drejtorisë tuaj përballë biznesit, sa e ndihmon drejtoria juaj këtë lloj bashkëpunimi të frutshëm që pastaj sigurisht ose përgëzohet, përqafohet ose mijanohet edhe nuk ju vjen më në bashkëpunime të radhës. Ne rishtazi në fakt kemi kemi një kontakt, do thoja, një mujor me gjithë pjesën e bizneseve, strukturës akomoduse apo operatorë turistik, duke ditur që janë elementët e lidhur drejt për drejt me evidentimin e statistikave të turistëve. Pra një nga mekanizmat që ne përdorim për të evidentuar statistikat e turizmit në bashkinë Pogradecit është patjetër bashkëpunimi me strukturat akomoduese apo operatorë turistik. Në kaq pak kohë sa jam dhe unë aktualisht drejtuese, por besoj dhe institucionalisht ne jemi munduar që ti ndihmoj me paketa promovuese, pra ti bëjmë pjesë të aktiviteteve ku ata mund të promovojnë atë çfarë kanë për të ofruar tek turistët. Patjetër që do akoma më tepër punë që të krijohet një rjetëzim i bizneseve, të cilat u ndihmojnë në promovimin e dur të qytetit Pogradecit, po pse jo të shikojmë dhe ato pjesët plotësuese që do i duheshin këtij imazhi për ta përsosur dhe për ta sjellë më ndryshe tek turistët, ëh. Dhe jam e bindur që bashkëpunimi ose ndoshta dhe formimi i diçka e ndryshe për sa i përket bizneseve në këtë aspekt do të ishte një mekanizëm i dur dhe për institucionin e bashkisë Pogradec, se ne besoj jemi të gjithë për të njëjtin qëllim në këtë aspekt, për të rritur integritetin e turizmit. Ju fitoni përmes tyre po, në kuptimin dhe ndërlidhja e të dy sektorëve privatit me folja po. Folja në këtë rast nuk ishte mbushja e xhepave, por patjetër po imazhi. Pra për të krijuar atë atmosferën e dukur që do t'i përshtatet turistëve, besoj se
bashkëpunimi duhet të jetë i ngushtë, duhet të jetë pozitiv dhe patjetër duhet të jetë vice versa, të marrësh, të japësh shëtarisht në atë synim që ne të japim. Po, thoni, po ka qenë korrekt. Pasur biznese që ju janë mërzitur në dinin time, në dinin time jo. Gjithmonë kemi pasur një mirëkuptim nga anë tyre. Ka pasur datë mbetur? Jo, dhe ishte një bashkëpunim që shumë energjik për çelin e sezonit turistik, sepse ata mund të promovonin pjesën e kulinarisë apo broshurat, ato që ata vetë kishin përgatitur, dhe ne undim mjaft të suportuar nga ana e tyre, se thash kishte disa elementë këtë që kërkonin kohën e tyre për të bashkëpunuar. Por kishte një sfidë që vura re, unë ato ditën e çelës sezonit, kush të prezantoj më mirë? Më mirë. Kishin atë pjesën e konkurrencës vetjake, vëmendjen e dukur, po, patjetër, patjetër. Shpërndanin. Kjo ekziston, ekziston sepse dashur pa dashur të gjithë turistët rekomandojnë njëri tjetrit se ku të shkojnë të hanë më mirë, kanë një ambient komod, përshtatur me kushtet që janë okay për ta. Dhe është pikërisht ajo që thoniu, konkurenca që ka ndërmjet tyre i shtyn që dhe të promovohen si duhet, ë? I kishin marrë masat, më po, i kishin marrë masat, atë ditë ishte vërtet interesante, unë besoj se duke krijuar një rjetëzim të duhur ndërmjet sektorit privat dhe sektorit publik, do arrijet ajo që ne synojmë të arrijmë për ta përsosur këtë raport, për ta përsosur dhe për ta sjellë sa më mirë në aspektin në parametra sa më të pëlqyeshëm. Sa më të pëlqyeshëm, po, pa tjetër. Ndërkohë që ndërguida tuaja është edhe guida e turizmit malor në Mosgaboj, në vëmendjen tuaj. E prekëm pak tek pjesë e dytë, ndalemi pak më gjërësisht. Thamë, kemi vënde të bukura për të qijuar edhe prekur. Po, në fakt, guida malore ka qenë në proces diskutimin që më herët. Do me dhe nuk është diçka që, okej, le ta bëjmë tani edhe kaq, sepse nuk është aq e lehtë sa duket. Pa tjetër që merë kohën e duhur për të përgatitur dhe ne kemi arritur në produktin final, kemi bërë një guid orientuese për turizmin malor. Pra, ku se cili prej turistëve që janë të apasionuar në eksplorimin e natyrës e të tjerë, mund të gjenë vetën aty. Ajo do të përshtatet jo vetëm në gjuhën angleze, por dhe në gjuhë të tjera, pra ne synojmë që çdo vit të shtojmë edhe përsosjen e... Po, edhe i zonës mokrës mund të bëhet një teren, po. Për këto gara treli, po, është një nga, po. Makina, motorcikleta... Ato janë dhe pjesë shumë interesante e guidave që shoqërojnë turizmin malor, kështu që duke lidhur duke zonat më të thella. Pra ne nisim me një paketë ku kemi evidentuar ato vende që mund të eksplorohen, që bike biking, pra me bicikletë ose hiking në këmbë ose dhe ato pjesën, po pjesën e elementeve të tjerë që mund të eksplorohen. Dhe siç e thash, guida do të jetë dhe elektronikisht. Pra ne synojmë që të ndërtojmë edhe një kod të identifikuar përsa i përket pjesës që mund të kenë dhe në telefon, pra dhe në formatin e telefonave apo formatet të ndryshme që mund të jenë elektronikisht, po pa tjetër që do jetë dhe hard copy, s'diskutohet, do jetë, ne, kjo është ajo pjesa që unë themë pse bashkëpunime me këto bizneset, se gjithmonë që ne sillim paketat promocionale, i bëjmë pjesë të bizneseve, pra ju afrojmë, e kemi këtë kontaktin me njëri tjetrin, ndërlidhe me njëri tjetrin duke i evidentuar dhe paketat tona promocionale që t'je në ndihmë të atyre, po dhe pa tjetër dhe në ndihmë në tomë, se dihet që turisti e shion më mira të pjesën e pushimit, kur ka dhe gjëra të prekshme, pra gjëra që janë vivit edhe kjo është ideja e përgjithshme, përsa i përket kornizës të guidës malore. Jo, kam një pyetje në fakt, për se të bëj pyetjen, do ta thjeshtoj pak situatën, ndoshta, sa herë kemi ndryshime në qeveri, ka drejtori, ka ministri, të cilat riformatohen, formatohen, ku di unë ka dhe të ndryshme punë. Edhe pyetja saksisht, se ndo njerë themi ne, pse bashkohet turizmi me rinin, ose kultura me arsimin. Varet edhe nga urekset e shtetarve ta. Pyetja që më vjenë është, si është e mundur ndërthurja e të rinve, turizmit dhe trashëgimis kulturore, me qënë se janë disa sektor brenda së njëjtës drejtori. Okej, është një pyetje e bukur në fakt. Unë e thash në krye të herës që... Ju vinë mirë si qepje në kostumin e përditshëm zyrtar të angazhimit tuaj? Po,
dhe është pikërisht ajo shepja që të shton përgjegjësinë në këtë rast. Do me thënë... Nuk e keni kundërshtuar kur ju kam thënë pse kjo drejtori me këto zëra... Të kundërshtosh. Tani, të kundërshtosh është një fjalë e madhe. Ti ulesh dhe krijon komoditetin e duhur për të bërë pjesë po. Ose jo, për të bërë pjesë sektorë që mund të ndërlidhen, ose ato synimet që ti mund të kesh si individ drejtues, për te qasjes. Unë mendoj që të gjithë sektorët kanë peshën dhe rëndësinë e tyre, do thuash kanë mbivendosje, kanë ndërlidhje, pse po, pse jo, ka disa momente që të duket sikur krijohet një harmoni, dhe momente që ka disharmoni në sensin që si mund të gjesh instrumentat e duhur për të balancuar përgjegjësinë dhe punën në sektorët e ndryshëm të drejtorisë. Por një drejtues i mirë duhet ta gjejë gjithmonë mekanizmin. Ose instrumentin e duhur. Se si do të përshtaten. A janë këta sektor pjesë të njëri tjetrit? Patjetër që po. Do me thënë, unë nuk do thoja kur që ne mund të zhvillojmë turizmin pa pasur rinim. Ju nuk përthoni sepse jeni në atë drejtori. Jo, as pak. Do me thënë, realisht unë jam tipi njeriu që i them mendimet hapur. Do me nuk është e kurse atë pjesën kur ka nevoj për kritik, unë e pranoj. Pa tjetër që po sepse e tham, kritika përmirëson punën. Kjo është diçka që mendoj që leadershipi pozitiv e ka këtë karakteristikë, se ke pasaj dhe pjesë autoritare ose arogancë që thotë që ka okej, ti po më thua ta bëjmë kështu, po nuk do e bëjmë kështu. A do jenë këto sektor bashka, po jo. Elementi kytë që i ndërthur, rishtazi do thoja, të gjithë sektorit, është pjesa që duan të kthejnë fokusin në qytetin e Pogradecit. Pra, qyteti Pogradecit të kthejnë në fokusin e duhur. Dhe ku më mirë se me një rini aktive, me promovimin e duhur të trashëgimisë kulturore, me eventet të cila ndërthurin kulturën, artin... Turizmi magjik të katërstinve. Dhe turizmi magjik të katërstinve, a ka komponent? Funksionon. Besoj se funksionon. Besoj se funksionon shumë mirë. Më rimir kjo qasja. Do me thëmë, kure dëgjoj, më rimir kjo qasja. Ndoshta... Ma personalisht po. Erë pasirë mund të kete dhe nga këto pyetjet që janë interesante, se ku kam bivendosja, apo nuk kam bivendosja, po mua më përqenë se është sfide madhe në fakt të kryosh kornizën e duhur që qyteti Pogradecit të promovojt si duhet. Dhe unë jam me bindur që këto janë elementët që e bëjnë Pogradecin të jetë një qytet magjik, jo vetëm i Dmitrushit dhe Lazgushit, po dhe i trashëgimisë kulturore. Një që njërave të tjera le të theme. Pra ka korifej, po ka dhe trashëgimin kulturore nga ana tjetër që... Sigurisht, të rrisin interesin për këtë qytet. Unë e thash, mjafton që të promovohet dhe pa tjetër që të formohen të gjitha kushtet e tjera për të zhvilluar turizmin katërsinor në qytetin e Pogradecit. Dhe më besoni që në vizionin tim, Pogradecit do tjetë shumë shpejt një nga qytetet më të bukurat të Shqipëris. Do të kthejt atje në atë... Në mëndje pa tjetër. Dhe besoj se ka filluar të kthehet. Të rikthehet, pa nga pak. Gjeja më që ju vjen ndoshta ju tani në mendje për të thënë nga këto ditët, 100 ditët e kalendarit turistik, gjeja që është në proces, që është më shpejt, që mund ta themi ne, ta bëjmë publike. Po patjetër. Aktiviteti i radhës të ndryshë. Aktiviteti i radhës janë disa, është dita e liçenit për shembull me datën 21 qershor. Digjë është një ditë me rotacion. Me rotacion, po dhe ne jemi si vjet. Dhe tani festimet do të jenë Pogradec. Ne gjithsesi kjo ishte jo, ishte ideja që për shkak të periudhës pandemisë nuk u shpalos qartazi se kush do të ishte në krye të organizimit, po patjetër. Nga që është pjesa e liçenit të Okrit në UNESCO, tashmë dihet që karakterizon ndër rajonalisht, kështu që ne do të bëjmë pjesën tonë në aspektin që patjetër që do të ketë një organizim me datën 21 qershor për ditën e liçenit, por kjo do të jetë në bisedimet e kryetarëve të bashkisë se ku do të jetë ajo për të akorduar punën dhe epiqendrën se ku do të jetë festa më galopante, më e madhe, më e plotësuar. Eksaktë. Si kanë filluar përgatitjet edhe për 21 qershor. Po, patjetër që po, është një ditë që ka rëndësinë shumë të madhe, do të thoja. Po, është emblema e këtij qyteti. Është emblema e qytetit. Liçeni pa tjetër që po. Emblema me prekshme. Me prekshme. Të gjitha aty dhe më dhe në ku të shkosh, Pogradeci, freskia ujë, qyteti liçenor, a i që elementi që besoj frimëzon shumë njërës, jo pak, në këtë rast.
E nëse nuk do rëndësin e vetë, do rëndësin e vetë. E them shpesh, nëse nuk do të kishim liqenin për një fush me patate, do të ndryshonë në gjërat e këti situata. Do ishte pak e zymë, unë nuk do doja ta imaginoja që të këtë pogradesin në asë moment pa liqenin. Më duke si kur jam bërë këshu për... Si kur rriqet një pjesë rëndësishme jetës. Është është pjesa që e plotëson më së mirë, besoj. Mirë, Lorë, ne padashur përshkojmë në fund të infoftes, për këtë javë, unë të falenderoj që të pata në studio. Më ka ardhur, në fakt, kam marrë disa komplimente, nuk duat t'i lexoj të gjitha, kam përveçuar vetëm njërin, janë pozitive, në fakt. Bëni një përshëndetje, vjen nga një studio, nuk duat t'a bëjë dhe emrin publik të studio, sepse quhet publicitet, gjithsesi e përshëndesim zonjushën, zotërin apo zonjën, që mund t'jetë apo grupin, që mund t'jetë pjesë e kësaj studioje, por ka shkrojtur, po gradeci shkëlqen, kur ka drejtues të shkëlqyrë. Unë të falenderoj që të pata në studio. Faleminderit juve. Zonjë dhe zotërin, ka qenë infoftese edhe për këtë javë, ju kujtoj që takimi i radhës, do t'jetë e në të në tjetër, por më parë ju kujtoj që ky emision do të ritransmetohet nesër në orën 16 këtu në Sot 7. Dhe takimi i radhës do t'jetë e në të në tjetër me një tjetër ftuar. Bashkë natë e mirë. Thank you.